Pandemia e COVID-19 ka detyruar një pjesë të kompanive shqiptare që të përshtasin në korekord për të ofruar edhe shërbimin e e-commerce thënë ndryshe shitjet online. Banka Botërore vlerëson në raportin diagnostifikimi i e-commerce në Shqipëri se 20% e firmave shqiptare kanë nisur apo kanë rritur biznesin online gjatë pandemis. Kjo edhe pse nuk ishte formën originale të konceptit që përfaqëson e-commerce. Por në finale qëllimi u arrit dhe biznesi mbajti lidhjen me konsumatorin. Duhet ishte përdorur më shumë, ka pengesa, le themi, qoftë në bot kuptim, qoftë në disa, le themi, edhe pjesë të gjithë zhvillimit të e-commerce-it në Shqipëri, por që është shumë i rëndësishëm dhe i domosdoshëm dhe momentalisht një pjesë e madhe kompanive shqiptare që në fillimet të vitit 2021 kanë filluar dhe janë duke u përpjekur që ta rikuperojnë këtë gjë. Interesi për shitjet online ka ardhur në rritje edhe gjatë janarit, kjo duke pasur parasysh edhe dinamikat e pandemisë. Vjet re një rritje shumë e madhe interesit në muajin janar nga kompanitë shqiptare edhe kryesisht të pjesës tregtisë për implementimin sa më shpejt të këtyre platformave për të siguruar një veshjesi. Kryesisht sektorët retail janë duke ata i futën një pjesë gjatë periudhës pandemisë, por tani diçka më serioze le themi edhe tek pjesa e pagesave, tek pjesa e dërgesave ka një riorganizim të kompanive në këtë drejtim. Banka Botërore vlerëson në raportin e saj se ka nevojë për veprim konkret për të mbështetur supermarketin për tregtinë online dhe kjo duhet të shtrihet në disa dimensione. Dokumenti nënvizon se qeveria mund të luajë një rol kryesor në ndihmën që duhet i jap këtyre supermarketeve.